Gjendet i vdekur një person tek liçeni në Tiranë. Një person është gjetur i pa jetë këtë të premte në Tiranë. Viktima, identiteti të cilit momentalisht nuk dihet, është gjetur në një stol pranë digës së liçenit artificial. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar forcat e policisë dhe ambulanca. Pritet që në vijim të ketë më shumë detaje rreth kësaj ngjarje.